14 maj 2012. Një ditë e veçantë në fshatin Ali Postivan, veç gjysmë ore larg Përmetit apo Grykës së Kylcyrës. Karvanet e gjatë të makinave nuk rreshtin në ngjitjen e tyre drejt Kodrinës së Shenjtë. Një numër pelegrinësh ngjiten në këmbë si në mote të shkuara, si në shekuj të hershëm. Të gjithë kanë një dëshirë të përbashkët, një pikë mbërritje të përbashkët, atje lartë, në Maj Kodrinë. Askush nuk do t'ja di për grinë kërcënuese të qiellit që herëherë kërkon të friksoj besimtarët e ardhur nga të katër anët e vendit. Teqeja e Bazaliut duket sikur grish pelegrinët me bukurinë dhe hyjninë e arkitekturës së saj atje, mbi çatitë me rrasa të shtëpive të moshme të fshatit Ali Postivan. Tymi është rikthyer në shtëpizat fshatarore. Nuk është tymi i zjarrit dimëror që fton familjarët rreth vatrës së shtëpisë. Por ne nuk kërkojmë ende të hyjmë në botën familjare të fshatit përmetar. Skena pikturore që askush nuk do të donte t'i humbiste, i ofrojnë syrit në Rruginën e Shenjtë. Modernja dhe klasika qëndrojnë pranë njëra tjetrës. Ndërthuren me njëra tjetrën. Pajtohen me njëra tjetrën. Diku një dash i heshtur pret çastin final të flijimit hynor. Gjetk vijojnë përgatitjet për gostinë e madhe. Grupi i xhirimit sa kaq aprohet në vendin e Shenjtë. Atje lartë në sheshin kodrinor, tani më ngrehina e të qesë nafton për përjetime të mëtejshme, për të prekur shenjtërin, për të hyrë në shenjtëri. Haxhi Bektash Veliu nafton në botën bektashiane me thjeshtësinë e tij madhështore, atje, në qiellin ngjyruar me re. Besimtarët presin drejtuesit e tyre shpirtëror. Baba Mondi, kryegjyshi botëror i bektashinëve, ka ardhur nga Tirana si çdo vit në këtë ditë të shenjtë të teqes Ali Postivanit. Takime, dorështrëngime, urime i shoqërojnë baballarët drejt mejdanit. Për një çast kureshtja na shtyn të kundrojmë thyerjet e bukura arkitekturore të kompleksit të Shenjtë. Harku i hyrjes ka diçka intime dhe madhështore një herazi. Veç pak hapa më tutje, fasada e ngrehinës së të qesë kornizohet mrekullishëm nga qemeri i gurt. Qielli dhe gjelbërimi përqarkues. Atje në skaj, mes qiellit, malit të dhëmbelit dhe vargëzimeve kodrinore, pelegrinët ndoshta kërkojnë të shijojnë shenjtërinë dhe natyrën një herazi. Edhe qielli me të papriturat e tij duket sikur merr pjesë në këtë çaste të shumë pritura. Të rinj, fëmijë, të moshuar. Besimtarët e të gjitha moshave kanë ardhur diç të marrin nga vendi i Shenjtë. Ndoshta energji që përditshmëria nuk ua jep. Ndoshta qetësi që ritmi i jetës nuk ua ofron. Ndoshta diç tjetër që as ata vetë nuk e din. Dikush vjen nga larg për herë të parë. Dikush vjen nga zonat përreth si çdo vit në këtë ditë të Shenjtë. Por ndoshta të gjithë kanë ndjesinë e herës së parë. Shkojmë në mezarin e Abazaliut.
shenjtit mitik të kudondodhur në majmalet arbërore. Besimtarët hyjnë me këmbën e djathtë. Një puthje, një ledhatim, një ofertë. Besimtarët të dalin duke ecur me fytyrën kthyer nga mezari i shenjtë. Rite që ata i kanë trashëguar nga të parët e tyre. Rite që vijojnë me shekuj e shekuj. Vion rrugtimi ynë në kodrinën e shenjtë. Qirin të atje poshtë nga përcjeli në thellësinë e heshtur të botës shpirtërore të besimtarve bektashian. Qirin të ndezur për familjarët, për miqtë, për të dashurit e zemrës, për ata që kanë ardhur në vendin e shenjtë, për të tjerët. Qirin të janë një dëshirë, një shpresë, një pendesë, një pajtim, një rrëfim, një botë e tërë e intimitetit njerëzor. Gurët, zjarri dhe format e mistershme të rjedhës e qirimbe, diqishtojnë botës e ndjenjave, diqë mbështjeli në botën e flagve. Shkallët kodrinore naftojnë drejtë zbulimesh të tjera. Një mezar për babalarët bektashian. Dhjetra shkallë që shpien diku në lartësi. Nuk mund të rezistojmë tundimit. Çfarë po ndodh vallë atje, në lëndinën e blertë? Zjarre dhe çadra na tërheqin si pa e kuptuar. Grupet e pelegrinëve tani më gatiten për drekën e shenjtë. Shkojmë pran tyre. Ylli dhe Eduardi kanë ardhur nga këlqyra tokë me një grup miqsh. Të gjithë duan të zhyten qoftë edhe për disa orë në atmosferën e shenjtë të Alipostivanit. Pak më tutje, Arneda dhe Helena, që kanë ardhur nga Lazarati bashkë me familjarët e tyre për këtë ditë të shenjtë të besimit bektashian, kërkojnë edhe ato të marrin pjesë në ritin e shenjtë të rotullimit të hellit. Pak më tutje, muzikë popullore ekzekutuar nga një grup këngëtarësh dhe instrumentistësh për metar. Atmosfera e shenjtë thyhet disi nga të rinjtë gjimnazist, ardhur nga këlqyra dhe përmeti. Por ndoshta edhe kërcimi ka diçka të shenjtë, diçka të pashpjegueshme, ku njerëzorja dhe hyjnorja takohen, shpalosen, çlirohen. Vajzat dhe djemët sfidojnë shiun, që herëherë i shfaqet në këtë ditë të veçantë për besimtarët bektashian. Duket sikur edhe shiu është pjesë e pandare dekorit hyjnor të Alipostivanit. Largohemi nga lëndina më e kodrinore, në kërkim ngjarjesh të tjera në këtë ditë ngjarjesh. Rikthehemi atje, në sheshin përpara hyrjes së qemert të kompleksit bektashian. Baba Mondi, Baba e Kurani, drejtues të tjerë të lartë shpirtëror të tarikatit të bektashian, si dhe politikanë besimtar të shumë të janë grumbulluar për para busit të Haxhi Bektash Veliut, krijuesit të besimit bektashian. Disa fjalë për bustin e ri simbolik, atje, në vendin e shenjtë. Ne do përurojmë bustin e Haxhi Bektashit, prisit tonë të bektashive, i cili 800 vjetë më parë ka sjellë bektashizmin në Shqipëri me dervishët e tij Sari Santikun. Haxhi Bektashi tani më qëndron lartuar mes malesh e kodrinash, atje, mbi fshatin e moçëm Alipostivan. Tani ka ardhur koha për t'u larguar, por natyrisht nuk mund të largohemi pa dëgjuar qoftë edhe pak fjalë nga autori i veprës.
Unë jam Dashur Murçelli, kam lindur në një familje me tradita të vjetra bektashiane, dhe që një dëshirë, do më thënë edhe duke u nisur nga këto tradita, që një dëshirë e imja, që të bëja diçka që të ngjerej për këtë teqe këtu. Me që shofë që ka dhe një zhvillim të shumë të vrullshëm, qoftë në ndërtime, qoftë në infrastrukturë, edhe kjo që një ide thjesht. Ideja ishte që të realizoja monumentin e Haxhi Bektashit. Sa kohë vazhduat? Rreth 5 vjet. Kam punuar me një kod pjesë me. Ku e keni realizuar? Në Tiranë. Në Tiranë një studio të thjeshtë atje. Pastaj jam për kallupet. Ka ardhur këtu e realizuam për një kohë të shkurtër, rreth një muaj. Çfarë teknike është kompletisht? Kjo është beton. Betoni dhe. Atje është punuar me atë, pastaj këtu është beton. Vajtjardhjet e pelegrinëve vijojnë në kodrinën e shenjtë. Atje poshtë, në fshatin Ali Postivan, ty mi nafton pa evitueshëm drejt shtëpive fshatarore të ripopulluara në këtë ditë shumë pritur. Pjesëtarët e shumë të familjes Zaimi kanë ardhur nga Tirana dhe përmeti si çdo vit në shtëpinë e tyre të origjinës. Nën Rehia, së bashku me fëmijët, niprit e mbesat, si dhe familjarët e tjerë janë mbledhur përreth zjarrit në oborin e shtëpisë, teksa presin orën e drekës së shenjtë. Gjithçka është gati brenda në shtëpi. Kushërinj e fqinj të familjes Zaimi vinë për një hop të takohen me ta. Shumë banor të fshatit janë larguar kohë më parë. Por ndoshta do të vijë dita kur një pjesë e tyre të rikthehen në vendin e shenjtë, në vendin e stërgjyshërve. Ndoshta përkushtimi i babaj e Kuranit dhe besimtarve bektashian, shumë shpejt do të sjellë frytet e veta dhe të larguarit do të rikthehen në Ali Postivanin e të parve, në Ali Postivanin e baba Aliut. Një vështrim i fundit, një lamtumir, një dëshire brëndshme për të ardhur sërish në vendin e shenjtë. Atje, në kodrinën piktoreske mes madhështisë së maleve dhe romantikës së natyrës përmetare. Grupi i xhirimit niset drejt Tiranës. Gryka e kulturës na përshëndet me muret e sarajit të Ali Bey kulturës. Madhështia e mureve të moçëm na shoqëron në rrugën e kthimit, si për të na kujtuar se historia dhe bukuria herëherë nuk mund të ndahen nga njëra tjetra. Janë një me njëra tjetrën. Atje poshtë mes malesh, diçka na tërheq. Duket sikur edhe vetë natyra bartë diçka të pakapshme, të pashpjegueshme, hyjnore në këtë ditë të shenjtë. Vjosa nafton pransaj për disa çaste çlodhjeje, pas një dite të gjatë xhirimesh të lodhshme. Të papritur është të këndshme, përjetimesh të mrekullueshme, atjetej, në kodrinën e shenjtë, Ali Postivanit.